të mbahesh në burg vetëm për shkak të një letre anonime. Kështu po i ndodh ish luftëtarit të UÇK-s Sadik Duraku, i cili ndodhet në burg në Serbi prej prillit, kur arrestua nga autoritetet serbe në kufirin me Hungarinë, të cilin nuk ishte hera e parë që e kalonte për të vizituar familjarët e tij në Kosovë. BBC ka kushtuar një shkrim të detajuar rastit të 54 vjeçarit shqiptar nga Kosova, i cili është pajisur prej 2002-shit me shtetësinë britanike pasi mori statusin e refugjatit në 1998 në Britaninë e Madhe. Londra e konsideron të padrejtë ndalimin e tij nga autoritetet serbe që e akuzojnë për krime lufte ndaj civilëve serb gjatë luftës së Kosovës. Në mbështetjet e tij është angazhuar edhe Ministria e Jashtme britanike. Arrestimi konsiderohet i padrejtë nga autoritetet britanike pasi akuzat ndaj Durakut janë ngritur vetëm mbi bazën e një letre të një shtetasi serb që pretendohet se jeton në Gjermani me identitet të dyshimt, vërtetësia e të cilit është vështirë të verifikohet, sipas BBC-s. Duraku, i cili vuan edhe nga probleme shëndetësore, u arrestua më 17 prill, të njëjtën ditë kur autoritetet serbe vunë pranë 1000 persona të tjerë në një fushat arrestimesh.